Një shpërthim e lëndë eksplozive ka ndodhur në një banes private në kamës. Në gjarja si pas burimeve zyrtare të policisë ka ndodhur rrethores 0030 të mëngjesit të sotëm në oborin e banesës së shtetasit Hajri Kadriu, në rrugën Azem Hajdari Lagja 5 Bathore. Nga konstatimi ka rezultuar se si pasoj e shpërthimit janë shkaktuar dëme të shumëta materiale. Lënda eksplozive e hedhur në banesën e Hajri Kadriu, dyshohet të keqen një granat dore. Pas të dyshuar shtetasit kujtim Klosi 52 vjeq dhe djali i ti Erikson Klosi 21 vjeq. Nga në e policis po punohet për serimin e plot të rethanave të njarjes, ndërsa para prakisht dyshohet se njarja ka si motiv konfliktin e pronsis me spalve.